Mirë më në të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në kuadrë të vizitës në Tajland, presidentja e vendit Vjosa Osmani ka njëftuar në përmjetit rjetit social Facebook së është mbajtu të e karakterit ekonomik e organizuar nga ambasada e Kosovës në bashkëpunim me kshilin diplomatik, odën ekonomike tajlandese dhe bordin e trektisë të Tajlandës, që ka 115.470 17 mbëdjet dhe përfatson mira biznese. Në prezens të bizneseve e shoqatave nga Tajlanda, në mesin e të cilave disa nga kompanit më të sukses shme aziatike në fushën e energjis, ict tekstilit, arsimit e turizmit, Osmani njofton se diskutuan për mundësine të reqës o investitorve nga si dhe rritjën e shkëmbimeve trektare në mes të dy vendeve. Autoritetet norvegjeze kanë tënë se sulmi në afërsin e klubit London të Oslos, po e trajtojnë si rast të terrorizmit islamist dhe shtuan se personi arestuar për sulm është i njohur për shërbimet e sigurimit që nga viti 2015. Autoritetet nërvegjeze kanë dëndetohet të reja rrëth sulmit në afersin e klubit London të Oslos gjatë të cili të vronë dë dhe u plagosën 21 persona. Si pas zyrtarve, sulmit tani po trajtoët si rasti terrorizmit islamik, pasi i që i dyshuar i arrestuar, mashkull 22 vjeqar nga Irani, por me shtetësi nërvegjeze, edhe më par ka qeni njohur për shërbimet e sigurisë dhe besohët të jetë individ aktiv në forumet islamike, i cili deri me tani ka publikuar një numër të kërsnimeve terroriste. Si pas raporteve, ajë gjithashtu ka probleme mentale dhe ishte në më që nga viti 2015. është bërë editur edhe si dyshuari është arrestuar pak pas sulmeve falë në dihimës e publikut. Zyrtarët thënë edhe se momentalesht nivelli ga dishmëris për sulme terroriste në tërë shtetin është gritur në maksimum, por edhe shtuan se nuk besojnë se do të ketë sulme pasuese. Për këtë nxarje ka ngushluar popullin norvegjez presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Ngushlimet dhe lutjet tona janë me viktimat të dashurit e tyre dhe të gjitha ta që janë prejkun nga të shtënat vdekje prurse në Oslo. Ky është një sulm i të mershëm dhe i liris dhe të drejtave të njeriut. Ne qëndrojmë me popullin e Norvegjis, ka shkruar Osmani në Twitter. Edhe Kryeministri Albin Kurti ka reaguar në dajkti sulmi. Ajë në përmjet një postimi në Twitter ka konsideruar sulmin si masakër dhe ka thënë se Kosova qëndron me Norvegjin. Forcat Ukrajinase janë urderuar të tërhiqen nga Severodenesk si pa zyrtarit të lartë rajonal. Qyteti Lindor ka duruar jaftë të tëra bombardime, ndërka që forcat ruse përpiqen të marin kontrolin e plot të rajonit. Një të reqë Ukrajina se do të ishte rëndësishme për rusët, sepse do të lente të gjithë Luhansku në kontroli rusë me përjashtim të qytetit Lisiçansk. Luhansk, një rajon kryesisht rusisht foljes në Ukrajinën lindore, është një prioritet kyqë për presidentin Vladimir Putin. Severodonec ka qenë objektivi granatimeve intenzive ruse por disa javë dhe kohët e fundit ka pasur beteja të ashpra në rrugë me forcat Ukrajina se të shtyra gradualisht në zonat industriale të qytetit. Të gjitha urat për në qytet janë shkatruar nga trupat ruse ndërsa përpichat të shkëputinat nga teritori kontroluar Ukrajinas. Të reqja Ukrajinas mund të jetë një përpjekje fundit për të shmangur e nga të gjitha anët. Qindra civil me ndohët se kanë betur në Severodonetsk, shumë prej të cileve kërkojnë strehem në fabrikën kimike të azot. Forcat ruse kanë bërë përparime në zonat për rrëth Severo dhe lisi qanës gditët e fundit me Ministrinë Mbrojtjes të Ukrajinës që i përshkruan vendbanimet në juk dhe juk lindje të qyteteve si sektori më nëzeti frontit. Në një zhvillim të veçant, një zyrtari e mruar nga Rusia në qytetin një gorë të pushtuar Kerson, u vra në një shpërthe makine njëftuan ruse të lajmeve. Ukraina forcat e se cilës kam bërë për parime në zonë nuk ka komentuar mbi këtë qështje. Ndërko Rusia ka thënë se vendimi liderëve të bëjës për të pranuar Ukrajinën dhe Moldavi si kandidat për antarësim do të ketë pasoja negative. Të ndëruar shikues ishte kjo tëra që kemi përgaditur për këtë edicion të lajmeve, ne takojmi sërish në unërën nëndë, bashkëmiru pafshimë.